Turp të kesh, për çfarë u mërzit Luis Elli me kryeministrin në podcastin e ti, kryeministri Edi Rama, ky episod besoj unë është i veçantë sepse ka dy personazhe shumë të veçantë. Njëri një fenomen befasues dhe i befasishëm i këtij viti dhe tjetri një befasi e befasishme e kësaj jave. Jam këtu me ata që shkatëruan gjumin e nuk e di se sa familjeve me cilin e takoj për herë të parë, me përjashtim të disa pamjeve sporadike, por jo tek vrima Chelsea-t ku të gjithë të tjerët u qepën dhe nuk ju ndan. Sot e kam përballë për herë të parë Luizi juaj, mirë se erdhe. Luizi, mirë se ju gjej, kryeministri. Ndërko, tjetri është Beneti cili thuet se ka ndimuar Luizi, kështu, thot Luizi të paktën, por për mua kjo mbetet e gjitha për të sqaruar. Unë nuk kam parë asnjëherë asnjë minut Big Brother në jetën time. Turp të kesh, ja kthen Luizi. Kryeministri. E diskutojmë këtë, por dua që tani që nuk e as fitore për të korur, as konkurent për të nxjerrë jashtë, kështu që mund të jesh edhe më i sinqert se zakonisht. A kishe par Big Brother ndonjëherë përpara se të futeshe në Big Brother? Kam par Grande Fratellon, kur është bërë për herë të parë në Itali para shumë vitesh, që atëherë nuk e kam par më, thjesht, kur më bën ftesën për të hyrë e kam studiuar. Kam par Big Brotherat më të fort që kanë qenë në Shqipëri, plus kam par edhe në vendet të ndryshme të botës, ku kanë qenë personazhet më pikante, më të fort, më interesant dhe jam munduar që t'i mbledh të gjithë bashkë dhe t'i fus në një, t'i fus tek vetja, edhe pse e dija që mund t'a mbaja për një farë kohë sepse nuk e ku shkon pa dal nga vetvetja, por qëllimi që kisha dhe e dija se çfarë isha duke lënë dhe nuk e dija se çfarë më priste dhe isha futur all in ose për të fituar ose s'ka. E dija që ishte e vetmja portë ose dritare për mua për të ardhmen time, duke marrë parasysh që po e lidh me Benetin, kur isha jashtë si çdo njeri të gjithë kemi pasur uljet dhe ngritjet tona, unë mbeta me plot gojë në rrugë të madhe. Kam telefonuar plot njerëz, qoftë biznesmen, drejtues, mediash, por edhe politikan që i kisha njohje personale.